Гелик Скулы. Оп-пам-пуш. Оп-прикаца. Пали-пати. Тепо, то есть Америка, ты... Ну, кто Монголия, Дима? Это Монголия, за Монголию, гуляешь. Кастик по спине. Кастик по спине. По чафут кода, чафут кода. По этим за Монголия, гуляй по спине. Куда Монголия, деду? Иго ля мрапа, иго... Деня. Чему ты просишь, боже? Чему ты просишь, я не речу ответ? Кашлю в этом губе. И разупеси! И разупеси! Позия, позия! Ты как делаешь это фиаме у тебя? Кожи зоят, греет мои форт. Ты че ку... Да, ман, лям рад, кедем, поих, тащи за мчмэнда. По чоре, чё че та довиш пи... Ты сповиен, чоре, лайки ще дам урдиенце, ла. О, и рир! Рир, мой! Рир, кушеш! Hello. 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 How are you? Yeah, good. Thank you. Aman, mai se siam terezi, mai frizati. Oi, nu ke di kur po gvite, kur po ngrise, mai se mbeta ktu, mai. Match is the tutorial, you know what I'm. Po chat chat, mai chat chat, mai po chat. Po na trovete dinyan, mai mama cha bengju. А мы все гопья баби, гопья, гуля баби, я гуля. Ты помер терпе ден мой. Ну, кду это мерзит, а не за титули. Ду хат ветом дурим. Дурим шум, сепсе луфтан, дей коррупционит, ну, кду это ндалет ас ни хар. А это же, мне фиаль, так ордия мун, бо. А мы все, мо, мы все. Ну, че все тут пьеси, нерзит, соя, че эка деними га даши. А бая, эш вендими даши. Даже мне как я. И как мне мой, пока мне оттесы спой марвес. Афан мой. Мака, Артур, терик ту. Ты дальний пазар. Не марката ты. Туман, ничего дома, ты его призади мне дуа де мия мой. Таманчика, ты не макаруни. Как ты мой бангур макаруни мой. Что я понял за титули по ту дарь, по блэр дома ты? Мун ты дилни. Вам даже гет мира мой. Чат, ничего имя дома, ты на кока мой. Хач мы пишем, я баба моя. Все усадут, что ты тянгуля, тянгуля ты джадин мой. Чего помню, это джад. То ты тоже ади, что талит мне мой парламент. Кай по тем. То есть тот не верный. It's fair, сюека, и про тот верный лой ты. Я кавес, мой. Че, он фактик есть, кто ком факт, я мбечик си егер. Ком партитур, ком шар шум. Кепар? You can par, you can par, that do what you can. Se disa dhe është friksuar, eh? Nuk më pëlqen zë titulli. Duhet të jeni pak më i but dhe jo, të shani, fjallë të pista, jo etike. Po më shahua, po që të bëjë? Po saj, në ti bëjë këtë nuk e dimë. Kore, po nuk shave dy erë nga nënja këtu. Edhe 5 erë qash në Europë të shpis, kushtë të merë njëri seriosisht për lider tu, mojë? Qyqe mërë ku je? E, qyqe. A, babi ka qenë për të punë e la. Kur gjeja je, ta jynë të me libe shpije për zatin. Eri, ta jynë të me libe shpije. Ma, jo. Për ma, thot vetëm që, unë jam ish. Babin haroje. Gjish të haroje babi, shurë. E i këtë haroje babi, dhote. U me babi që s'kam kaluar. 16-10 kam e angure, kam pire, kam... E t'jo me se që ata gjipar në kokës. Që t'ulli e shëzuar 5 erë. Mosu mërzit zë t'ulli. Kush rëzohet ngrit akoma më i fort? A, mana, Juri. Ma nuk pa mbajt me gjonjë dhe Juri. A, kam fajo, kam fajo. E di, ore, kam fajo, për zotit. Ti nuk ke asë një loj fajë. Ti ke mështetjen e shteteve të bashkuarit të Amerikës. E gjithë Amerika është me ty. Ja. Yeah. Populli Amerikan është me ju. Ju më bështet. Qa të vëmë? Që më njojnë Amerikanë mëve? Jo, nuk ju njohin, por emrin tuaj e dina dhe janë shumë krenarë për ju. A shuhe.
Flamuite për bashkuar. Kështu ju dua. O, Juri, me që herdhëm dhe të kjo, do t'i thosh që këti gjati ti. Thoj që, se, a i fa më kalen mua ca bodyguard. Po thoj që të ndërtoj një tunel na këtu të zyra në shpi, në shpi e në parlament. Ama se, nuk dalot rrugës. Sa të baroj që mua bjetë, nuk dalot rrugës. Për zot, e ka vërtet. Ju së shpejti do të qeverisni së bashku. Është okej. Okay. Këtu. Që pas ka thënë, jo që më thamë parlament, moj. Kujto vëzë talë të bjithë me mua i, moj. Që e disi është e se mba lavin fare, për zotin. Jo, are. Në zori ta shia i që ta, atë deklaratën bomë. Kriza e madhe botërore energjetike, sa në zorë, unë 7 pikat për të kaluar krizën, pak, hodhin ajer 2 satelitat Qipërisë. Jam të gjitha për alla, a i ka qef për vëmëndje, të tërheqë vëmëndje, ndo gjithmonë. E në ata, e në ata, në që njërë si do mjerë me në satelitë, do arrojnë kjam pa drita, pa bukë, pa gjepër të lesë, e dhjëm e në ata. Tani jam i në regullë, thjeshtë zbato të gjitha porositë dhe ruaj qëtësinë. Që? Më duhet të lëvizë. Të ikështi? Për që të ikështi? Kam shumë punë zë të tullë, më duhet të lëvizë. Që fa, marë më Juri se nuk di asë që ishtë të themë, po. Mirë pafshim. Kur hikën ti, mua nuk e di se që më vetë një gjenë në stomak, nësë një gjenë në stomak më bërë. Këtë ikështi, kështë në korë që? Jo, do të lëvizë në Vlorë për të takuar disa peshkatarë. Ju e dini, më pëlqen shumë peshkimi. Do këna gjesh ati e më Vlorë përshatë, apo që jojnë në shqiptarë në menjën atë ati. Do pusin të atë forta, ata, o, o, o. Dhe që kujtonë dhe ta, heme, kapi peshkën me Juri. Këtë ta. Dhe unë do t'i përgjigjem shumë bukur. Peshku i madhë ndodhet këtu mes jush. Jo në detë, për në tokë. Dhe... Shumë shpejt, këto dy javët e fundit të torit, do të kemi lajme të mira, shumë lëvizje që dhe ju do të ndjeni i qetë. Do t'ja ngoptim pra babita? Aman, njëse të bëni që doni... Meru pafshim. Gjo, aman, bëni që doni. Më mi një fundit mirë shumë të sa një të fjerë pa fundit. O, Juri, të pëndoj dhe të kemë. Ma gjithë respektin, por këngën tuaj kemi dëgjuar çdo takim. Jo, është këngë rem, do bëj një album të ri unë, do që i përnaj. Hëtë, ta këndoj. Ta dëgjohem. O kumri maj, o kumri maj, o kumri. Kum ha mua, kum kruan ti maj, kum kruan ti. Kum... Kërëm ku dua vetëm, pa... Kërëm ku dua vetëm, pa...